Dhe më gjërësisht do diskutojmë me zotin Renaldo Pipiria, drejtor i Nareas. Zoti Pipiria, përshëndetje, mirë se erdhët. Përshëndetje, kënaqësi të jem me ju përsëri, sidomos kur flasim për çështjen e rivlerësimit. Jemi afër, një muaj e pak ka mbetur dhe do të fillojë më pas zbatimi i saj, kështu që duhet flasim aq më tepër që tashmë është pjesë edhe e paketës fiskale, u miratua ditën e djeshme në Kuvendin e Shqipërisë. Për ta nisur bisedën, zoti Pipiria, si mendoni se do të ndikojë, do të çlirojë kapital sikurse ka ndodhur edhe me fushatat e ndërmarra më herët gjatë viteve? Është faktikisht një lajm i shumë pritur, kemi qenë në pikëpyetje a do të aplikohej, kur do të aplikohej, fakti që është miratuar në parim në Parlamentin e Shqipërisë ditën e djeshme, është një lajm shumë pritur, ne besojmë që do të çlirojë mjaftueshëm ofertë për tregun dhe do të çlirojë kapital. Pra 2026 do të jetë një vit që ne jemi shumë optimistë, sidomos edhe për shkak të fushatës së rivlerësimit. Uroj shumë që do të kemi hapësirë për këdo shqiptar i cili do dojë të marrë banesën e vet, sidomos për ata që do duan të blejnë banesën e parë, besoj që 2026 do të jetë ky vit ku mund ta bëjnë realitet ëndrrën e tyre. Në anën tjetër, kjo pritje, ju e përmendët që ka pasur disa vonesa, pati, në qoftë se nuk gaboj, 2 apo 3 shtyrje, pikërisht një ndër arsyet ishte mungesa e çmimeve të referencës në të gjithë territorin e Republikës së Shqipërisë. Ky ngërç ka, ose kjo vonesë më saktë, ka sjell ngërç në treg me idenë që njerëzit presin për të bërë rivlerësimin pastaj të shesin shtëpinë. Faktikisht do të jemi 16 muaj, 18 muaj ndjesë, po themi një vit e gjysmë që kemi qenë duke pritur fushatën e rivlerësimit. E kemi thënë që 2024 dhe 2025 kanë qenë vite që ka pasur ngërç, sidomos për shkak të dy lajmërimeve të bëra shumë herët në kohë. Ka sjellë ulje, po themi, të dinamikave në treg, patjetër që ka shkaktuar presion për sa i përket pjesës së çmimit, pra kemi pasur çmim më të lartë se ç'do të kishim në moment që kemi fushatë rivlerësimi. Kështu që prandaj themi që 2026 do të jetë mundësi ku do të zbutet pak presioni mbi çmimet. Nuk di të të them nëse arsye vërtet ka qenë çmimet e referencës apo jo, i takon praktikisht Ministrisë së Financave të thotë arsye vërtet pse i ka shtyrë, për ne ka qenë totalisht e palidhur për çmimin, totalisht e palidhur me çmimet e referencës, sepse ne besojmë fort, ne besojmë shumë fort ashtu si në gjithë Europën, ashtu si dhe nga kontinenti matanë oqeanit, nga Amerika, unë sapo vi nga 2 javë vizitë për pasuritë e paluajtshme në Amerikë, ku bëhet fjalë për pasuritë e paluajtshme, ku bëhet fjalë për strehimin, nuk lidhet me çmimin e referencës, aq më tepër nuk lidhet me norma kaq të ashpra tatimi, siç ne vazhdojmë të kemi në Shqipëri, që e tatojmë me 15%. Pra duhet kujtojmë që sot qëndrimi është që do tatosh me 15%, edhe pse po lejojmë që për 12 muaj të kemi një tatim 5% për sa i përket transaksionit pasuritë e paluajtshme dhe vetë. Ky 15% mbase është edhe një nga arsyet që mban informalitet në këtë sektor, sepse njerëzit nuk dëshirojnë të paguajnë 15% dhe një pjesë e transaksionit bëhet me bankë, një pjesë cash, që është më se... Unë besoj që ndjesë u ndërpreva. Besoj që 15% nuk i ka sjell asnjë të mirë. Si qeverisë, qoftë qytetarëve shqiptar duke vështirësuar jetën për strehimin, por qoftë edhe të gjithë ekonomisë shqiptare. Por nuk di të të them se ç'pjesë e po themi informalitetit, po themi sa është informaliteti në këtë treg dhe ç'pjesë ndikohet, por e di që 15% nuk është në të mirë të askujt. Sot, si Europa, si Amerika, të gjithë janë duke luftuar me përballueshmërinë e strehimit. Të gjithë janë duke luftuar për të sjellë një strehim të përballueshëm për qytetarët e tyre. Ka pafund programe sociale të cilat ndihmojnë si në qira, po qoftë edhe në strehimin e një familje të re, apo qoftë edhe në strehimin e parë, po themi në banesën parësore apo në blerjen e banesës së parë. Dhe nuk e kuptoj pse ne kemi ngelur kaq shumë brapa si vend duke u kapur fort tek 15%. Në bisedimet që keni pasur me autoritetet, mbase edhe me ministrat e linjës, ka ndonjë sinjalizim që pas kësaj fushate të rivlerësimit në nivelin e 5% rishikohet edhe ky tatimi 15% mbi fitimin kur ka një transaksion për shitjen e pasurive të paluajtshme, që të jetë 6, 7? Po, do t'i referohem vetëm një nga daljeve të kryeministrit, i cili ka thënë që për sa i përket, po themi ka deklaruar për sa i përket përballueshmërisë së strehimit apo një strehimi të përballueshëm, Do duhet ta luftojmë të gjithë bashkë, pra do duhet ta marrim si barrë të gjithë bashkë. Ne dimë që kemi pasur një sektor turizmi i cili ka performuar shumë mirë, i cili ka sjellë blerës të huaj dhe investitor të huaj, por deri këtu, pra deri në këtë pikë ka sjellë presion, po themi, brenda tregut, siç ndodh në faktikisht në gjithë botën, në Spanjë, në Portugali, në Itali, në Greqi, pra gjithë Kroaci, gjithë vendet që kanë një sektor turizmi që performon kanë këtë lloj presioni. Por, nga ana tjetër, ka vetëm një dalje, që është dalja e kryeministrit, thotë që në vijim ne do duhet të merrem me strehimin e përballueshëm dhe do duhet ta kemi këtë si sfidë të gjithë bashkë, ta rrogëm gjithë bashkë. Do duhet shikojmë nëse pas 2026 këto fjalë do duhet të kthehen në realitet duke u përkthyer në politika fiskale për strehimin e përballueshëm. Nuk ka pasur asnjë reagim nga ministritë e linjës, se për më vetëm dalja e kryeministrit, nuk ka pasur asnjë reagim nga ministritë e linjës se si do të adresohet pjesa e përballueshmërisë së strehimit. E di që ka një politikë fiskale, po themi, ka një projekt ligj mbi taksimin e banesave, që duhet të hyjë në fuqi me sa kuptuam në 2028, pra nuk duhet të jetë në 2026, në 2027. Ky mund të ishte një komponent i cili ndihmonte daljen në treg të pronave të cilat nuk janë në përdorim, pra dekurajonte spekulimin, por është 2 vite e pak larg, pra është shumë që të presim edhe 2 vite të tjera. Në moment që ne do të kemi, në moment që ne do të kemi një ftesë për të sjellë propozime, apo në një moment që, po themi, angazhimi i kryeministrit do të përkthehet në politika fiskale në Ministrinë e Linjës, ne jemi gati ndihmojmë. Kemi projekte gati dhe modele të shëndetshme që vijnë nga Europa, ashtu siç kemi modele të shëndetshme që vijnë nga Amerika, për sa i përket pjesës së taksimit të transaksioneve, për sa i përket programeve të strehimit, po themi të qirave, apo për sa i përket dhe taksave të pronës. Pra shumë herë për të thënë që sot qeveria ka një vullnet për të marrë me taksimin e pasurive të paluajtshme për sa i përket barrës së strehimit. Po. Dhe cili mendoni se është modeli më i mirë, pra si duhet trajtohet kjo çështje në vendin tonë? E para, sa duhet të jetë tatimi mbi fitimin në transaksione të tilla, nga 15% një përgjysmim është i udhës në 7 apo 8% dhe njëkohësisht duhet të ketë edhe shkallëzime shtëpia e parë për të rinjt në mënyrë që të dalin tek ajo që thatë ju, strehimi i përballueshëm, shtëpia e dytë, shtëpia e tretë e kështu me radhë. Ne kemi 3 vite që e ndihmojmë ekzekutimin shqiptar me modele të ndryshme. Kemi si modelin amerikan. Po, praktikisht, domethënë kemi bërë detyrat e shtëpisë, kemi bërë ne studime ndërkombëtare duke përfshirë jo vetëm kontinentin e Europës, pra Europën perëndimore sidomos, duke përfshirë jo vetëm Amerikën, por duke përfshirë edhe Kanadan. Pra ka mjaftueshëm modele, mjafton vullneti dhe guximi për të zgjedhur një model se si do të aplikohet. Vendet e zhvilluara, po themi Italia që e kemi komshi, pjesa e Evropës perëndimore, por edhe Amerika e përjashtojnë tatimin mbi fitimin kapital kur bëhet fjalë për shtëpinë e parë. Pra nëse kjo është banesa ime parësore, nëse kjo është vendi ku unë jetoj, nëse kjo është shtëpia ime e parë dhe unë po e shes dhe po blej një shtëpi tjetër, e ke të përjashtuar. Vendet e zhvilluara sot dekurajojnë spekulimin dhe inkurajojnë pronësinë afatgjatë. Ne nuk kemi sot një dekurajim për spekulimin. Ne nuk kemi një inkurajim për pronësinë afatgjatë. Ne njësoj trajtohet si ai që e bën e merr shtëpinë, e bën biznes, e riparon dhe hedh në treg, njësoj trajtohet edhe një familje e shtresës mesme e cila nga burrë e grua vetëm u bën me dy fëmijë apo me një fëmijë apo me tre fëmijë dhe po shkojnë në një hapësirë më të madhe, apo po rilokohen në një qytet tjetër, po zhvendosen në një qytet tjetër sepse aty prindërit kanë punë, ne trajtojmë njësoj. Ne trajtojmë njësoj individin shtresën mesme me një SHPK. Po të shikoni praktikën fiskale, po them paketën fiskale, edhe rivlerësimi si të jesh një SHPK, si të jesh një SHA, si të jesh një super biznes, ti do paguash njësoj 5% siç paguan shtresa e mesme. Kështu që moralisht kjo nuk qëndron. Ka mjaftueshëm modele që e kemi thënë, ne besojmë që duhet të jetë 0 për shtëpinë e parë, në momentin që ti e ke banesë parësore dhe në momentin që ti e ke banuar të paktën gjysmën e kohës. Qofshin këto 0, qofshin këto 1 vit, qofshin 2 vite, qofshin 3 vite, qofshin 5 vite, siç e kanë disa vende. Shumica e kanë të shmangur. Ne besojmë që shtëpia e dytë do duhet të jetë e inkurajuar të dalë në treg afatgjatë. Programet në perëndim, edhe në Amerikë, po them në Evropë perëndimore, edhe në Amerikë e kanë të incentivuar daljen e shtëpisë, të mos mbajtur bosh, por të dalin në programe strehimi afatgjatë. Ne besojmë që nuk duhet taksohet shtëpia e dytë nëse futet në një program të strehimit social me bashkinë. Nuk ka nevojë ndoshta të ndërtohet vazhdimisht nga Enti Kombëtar i Banesave, po përdor fondin. e banesave që ke sot që të cilat mund të të rezultojnë bosh, pra janë të blera, por nuk banohen rregullisht. Pra ka modele modele pafund. Por atë që ne besojmë, tatimi mbi fitimin kapital duhet të jetë zero për shtëpinë e parë, për shtresat e mesme dhe për dhe për ata që e mbajnë afatgjatë. Renaldo, strehimi i përballueshëm nënkupton që qeveria shqiptare duhet ndërmarrë iniciativa për të ofruar incentiva ndryshme për të rinjtë dhe të rejat, por jo vetëm, apo do të thotë që tregu i gjithi duhet të reflektojë një ulje të çmimeve. Kam përshtypjen që kjo e dyta është tregu që vendos uljen apo apo rritjen e çmimeve. Personalisht, kur bëhet fjalë për pjesën e politikave, qëndroj jam jam i qendrës, pra nuk jam as i majtë as i djathtë, në, dhe unë besoj shumë që do duhet sa më pak ndërhyrje drejtpërdrejt e qeverisë në treg, dhe tregu do duhet të rregullohet vetë. Po. Ndërhyrja e qeverisë do duhet atë që ka për detyrë të bëjë me politikat fiskale. Politikat fiskale sot në Shqipëri, ne kemi shumë ndryshe vuajtjen që kemi për strehimin e përballueshëm nga perëndimi që ka probleme ofertën, sot në Shqipëri ne vuajmë sepse ne e kanë ngurtësuar tregun politikat fiskale. Kështu që unë jam i versionit po themi alternative dytë që ju ju përmendët që jam lëre tregun të rregullohet mos e mos e deformo me 15%, mos e deformo me me 15% për qeranë afatgjate, pra ka disa politika fiskale të cilat mund të ndihmojnë tregun. Dhe më pas, nëse tregu nuk po rregullohet dhe me këto rregullime në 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 taksim, atëherë mund të ndërhyjë qeveria me programe me programe strehimi, duke subvencionuar qeranë apo duke bërë përjashtime të tjera në transaksionet pasuritë e paluajtshme. Pra qoftë në kalimin e, e titullit pronësisë. Pra ka disa kosto, për shembull sot, përveç se 15% tatimi i fitimit kapital, ti ke edhe disa kosto për kalimin e pronësisë. Nëse ti je një çift i ri, një familje e re, po me shtëpinë tënde të parë, ndoshta mund ta bësh zero kostot e po. tjera. Pra pjesa e kontratës noteriale, pjesa e taksave që paguan në hipotekë. Pra ka disa elemente të tjera të cilët ti mund të ndërhysh për për ta lehtësuar strehimin. Po kryesisht tregu do duhet të rregullohet, do duhet të rregullohet vetë, sepse në një moment që ndërhyn qeveria, atëherë mund të kemi deformim akoma më të vështira siç kemi siç kemi aktualisht me 15%. Po, zakonisht vendet e zhvilluara shkojnë deri aty sa që nuk e tatojnë paranë e cila merret borxh, pra merret kredi për të blerë banesë. Pra nëse ke të ardhura nga paga, ajo pjesë e cila shkon për shlyerjen e kredisë për banesë nuk tatohet, pra ngelen më shumë në dispozicion për të përballuar kredinë. E kam fjalën që mundësitë janë pa fund, mjafton vullneti për t'i aplikuar, për t'i zbatuar ato. Pra, pra do duhet të kalonim, pra do duhet të kalonim përveç se uh, subvencionimit që i bëhet për fëmijën deri 18 vjeç në 2026, do duhet të ishim akoma më më të avancuar me politikën fiskale dhe më të guximshëm që thoshin e di çfarë, kush janë ato familjet e, e mesme, të cilat janë duke konsumuar një sasi të ardhurave të tyre për paguar interesat e kredive, atëherë do ta subvencionojnë dhe këtë pjesë. Pra do duhet t'ia heqim nga po. baza nga baza e tatueshme. Dhe unë bie dakord, por në, në këtë situatë është e tepër, unë jam ne ne jemi duke thënë qeverisë lutem, nga 15 bëje 0. Ne i thamë bëje 3. Bëje 3 tatimin dhe prapë qeveria nuk kishte vullnet ta bënte 3 e la e la 5. Kështu që më duket shumë e avancuar që t'i kërkojmë të lutem na rimbursojë dhe të na na hiq nga nga po. nga nga tatimet dhe interesat. Të paktën të bëjmë të tjetër, pastaj kalojmë tek te interesat e kredisë. T'i marrim me radhë. Renaldo, të rikthehemi sërish tek referenca, por njëkohësisht edhe tek rivlerësimi në nivelin e 5%. Referencat janë realiste sepse atëherë kur dolën çmimet, pati edhe debate në lidhje me faktin se në disa zona referenca mund të jetë më e lartë krahasuar me ç'është realisht tregu. Referencat janë një përpjekje mirë për të shkuar uh, afër realitetit. Mendoj që um, do të jenë të mira vetëm pas 6 mujorit të parë të 2027-ës. Sepse vetëm atëherë do të kemi mundësi për të parë një për të pasur një pamje të qartë të realitetit mbi uh, çmimet e tregut, sepse do të kemi efekte që do të vijnë nga fushat e rivlerësimit me 5%. Që po të po të na kishin dëgjuar ne, në moment që i thamë 3 apo 0, po. do të ishim akoma akoma më afër më afër realitetit. Po themi në këtë moment do të jemi të paktën 90%, 95% afër realitetit. Pra mezi, po themi gjashtëmujori i parë 2027 do të kemi një pamje të qartë se ku qëndrojnë çmimet e referencës me realitetin e tregut. Sepse këto çmime reference që kemi sot, po themi si ato që janë për Tiranën, si ato që janë jashtë jashtë qytetit të Tiranës dhe bashkisë së Tiranës, janë të bazuara mbi një treg i cili është i deformuar për po. shkak të 15%. Kështu që nuk mund të themi a priori që janë janë të mira si si çmime. Gjithsesi, rritja e çmimeve të referencës thuajse në të gjithë territorin. Në mënyrë drejtpërdrejtë apo edhe tërthortë jep ose ka dhënë ndikime në rritjen e çmimeve sepse në tregje që janë disi reagon edhe në një farë mënyre edhe emocioni, reflektimi mund të bëhet përpara se një ligj të hyjë në fuqi. Patjetër që çmimet e referencave, rritja e çmimeve të referencave do të shkaktojë rritje të çmimeve të banesave të pronave, por jo a priori, në ato raste do të shkaktojë në ato raste kur individi kishte ndërmend të shmangte pagesën e detyrimeve dhe tani nga halli fakti që çmimet e referencave janë rritur dhe po shkojnë drejt realitetit, çdo barrë që ai ka pasur ndërmend ta shmangë do ta ngarkohet dhe do të çojë në çmim final. Për pjesën tjetër, për ato transaksione të cilat kanë qenë 100% deklaruara dhe në përputhje me kuadrin ligjor, nuk do të ketë një ndikim mbi çmimin, pse? Sepse çmimet e referencave asnjëherë nuk janë fiks me realitetin, tentojnë të shkojnë në realitet, por asnjëherë nuk janë fiks, janë gjithmonë më poshtë se sa çmimet e tregut. Nëse shet pronën me çmim tregu, ti atë barrë që kishe për paguar, ato do vazhdosh të paguash. I vetmi favor është që do e kesh 5% nga 15. Interesi, mendoni se do të jetë i lartë gjatë kësaj fushate të rivlerësimit, krahasuar edhe me të kaluarat, ku duhet thënë që përqindja ishte në nivele më të ulta, ishte në 2, në qoftë se nuk gaboj, fillimisht dhe në 3 pastaj? Mendojmë që do të jetë interesi i lartë për shkak se nga kryeministri, po them nga zoti kryeministri është treguar tashmë që kjo është fushata e fundit e rivlerësimit. Ne mendojmë që do të ketë aq shumë aplikime sa do të jetë e vështirë për të procesuar të gjitha brenda 12 muajve. Prandaj jemi të kënaqur me vendimin e Ministrisë së Financave që na ka dëgjuar në këtë pikë, ka zgjatur afatin nga 9 muaj e ka çuar 12 plus 3. Kur them 12 janë 1 janar me 31 dhjetor 2026 për të futur gjithë aplikimet për rivlerësimin dhe i ka dhënë dhe 3 muaj plus ASHK-s, bazuar në propozimin e NAREA-s, që të mund të ketë kohë për të procesuar të gjitha aplikimet, për të emetuar faturën dhe më pas qytetarët mund ta paguajnë brenda 31 marsit të 2027. Ne kishim një propozim për ta çuar deri në qershor të 2027-s, megjithatë e mesme e artë 31 mars 2027-s, po themi jemi deri diku të kënaqur. Kështu që nuk e diskutojmë që do ketë interes, madje po themi ndoshta nuk do arrihet të procesohet çdo aplikim. Por nëse kam përshtypjen, nëse do të ketë një interes shumë të lartë, nëse do të ketë aplikime në pritje, qeveria do të detyrohet ta shtyjë kohën edhe mbase një 6 mujor tjetër në deri në qershor 2027, sikurse keni propozuar ju, sepse nuk mund të lihen pas disa ndërkohë që duhet ta realizojnë të gjithë, sepse oferta është për të gjithë normalisht. Oferta është për gjithë, nëse duhet i trajtojmë të gjithë qytetarët në mënyrë të barabartë dhe ne besojmë që duhet të shkojnë në atë drejtim dhe besojmë që nëse duam të trajtojmë të gjithë në mënyrë të barabartë gjatë gjithë kohës, do duhet nga 15% të zbresim tatimin mbi fitimin kapital në atë nivele që ka propozuar NAREA. Dhe pra afatgjatë, jo vetëm për një fushatë. Patjetër në afatgjatë. Dhe Renaldo, për ta mbyllur me situatën aktuale të tregut, çmimet në opinionin tuaj janë maturuar, janë stabilizuar pak a shumë në këto nivele? Mendojmë që për Tiranën janë të maturuara. Përveç projekteve të reja, të cilat janë projekte të cilat prezantohen sot, por e kanë ekzekutimin, dorëzimin për 7 vite, mendoj që qyteti i Tiranës është maturuar, kurse Bregdeti mendoj që ka mjaftueshëm kërkesë, çka do të bëjë që do të kemi presione që do të rrisin çmimin në Bregdet. Si u tregova më herët, sa po vi nga një vizitë dy javore duke promovuar Shqipërinë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ka një vëmendje për te pritshmërive tona në Amerikë, duke pritur delegacione të cilat do të vinë gjatë 6 mujorit të parë të 2027, pak e ky është diskutimi tashmë, edhe të gjithë shikojnë për Bregdetin e Shqipërisë, pra shikojnë nga veriu deri në jug. Tashmë tepër me prezantimin e projekteve të reja që kemi bërë për paketën e maleve dhe paketa e maleve ka tërhequr një vëmendje. Kështu që aty ku janë zonat turistike, ne besojmë që presioni i kërkesës do ta bëjë të detyrueshme rritjen e çmimeve, thjesht do duhet të lëvizim ne, po themi si vend, jo vetëm me një paket oferte të mirë, por edhe me politika fiskale të cilat do ndihmojnë formalizimin e këtyre transaksioneve bregdet, por edhe kanalizimin e të gjithë kapitalit të huaj që po vjen në Shqipëri në përfitim të qytetarëve të zonave bregdetare, zonave turistike. Pa po themi qyteti i Durrësit apo pjesa e Velipojës apo pjesa e Vlorës apo pjesa e Sarandës, qytetarët që aty nuk duhet. të detyrohen të lënë qytetin për shkak të çmimeve të larta, për shkak të presionit të kërkesës që vjen nga blerësit e huaj. Pra do duhet kenë ndihmë për të jetuar dhe për shërbyer aty. Kërkesa përtej Atlantikut nga Shtetet e Bashkuara që ju e përmendët vjen kryesisht nga investitorë apo edhe nga nga qytetarë? Investitorë flas për ata që duan ndërtojnë hotele, resorte etj etj. Në historikun e vendeve të zhvilluara, asnjëherë investitorët nuk i hyjnë detit në këmbë dhe të vinë pa e njohur një vend dhe të vinë direkt të sjellin kapitalin e tyre dhe biznesin e tyre në këtë vend. Në përgjithësi vijnë herën e parë si turistë, herën e dytë drejtuesit e, e fondeve të mëdha ose drejtuesit e kompanive vijnë kryejnë investimin e tyre personal, pra marrin një eksperiencë, se çfarë do të thotë ti si individ të investosh në këtë vend, si një blerës i huaj dhe më pas tërheqin dhe kapitalet e tyre. Në këtë pikë ne jemi duke promovuar Shqipërinë të paktën te blerësit e huaj dhe të paktën tek ndërmjetësit e pasurive të paluajtshme në 3-4 shtete të ndryshme duke futur New Yorkun, New Jersey-n edhe pjesën e Texasit. Më së fundi po. kemi marrëveshje me me Florida, me Miami dhe me Orlando, pra kemi pesë marrëveshje të nënshkruara. Jemi duke promovuar tek këta individë të cilët në një pjesë të mirë janë drejtues të kompanive të cilët janë duke parë për të investuar jashtë jashtë Amerikës. Kështu që duam të japim një eksperiencë shumë të mirë individuale që më pas këtë ta transferojnë si eksperiencë në kompaninë që ata drejtojnë. Renaldo, ju falenderoj për të gjitha mendimet e sjella në studion e televizionit Skan, ditë të mbarë në vijim.